Deri, kemi informalitet të lartë, kemi fragmentarizim të tokës, kemi probleme me pronësinë mbi tokën, duke si kur këto janë probleme, janë shqetësime, janë halle që na shoqërojnë që pas viteve 90. Ne duke si kur bujqësia zhvillohet, por nga ana tjetër këto që janë bazike mbeten aty dhe ne i diskutojmë sa kemi emisione për bujqësinë, se këto janë shqetësimet reale që janë si këmban alarmi. Për sa i përket informalitetit, unë besoj dhe kam ngulë dhe gjithmonë dhe besoj që është dhe qëndron thelbi numër një informalitetit, përveç frikës, fermerve, mos pagesat e tjerë, është baza norma e të vëshës në sektorin e bujqësisë. Asë një nga fermerët, në që se dëshiron, gjdo lojë fermerit që kemi nësot, që në që sa i tenton tjetë fermer që të realizoj të ardhat për vetën e vetë në bulloj shpenzimit e veta, a i automatikisht me ligjin aktual sot, do jetë një subjekt të vëshëje. Fermer, me një fermeri, a i funksionën dhe e në 50 milion lekë vjetra në vitë. 50 milion lekë vjetra në vitë, a i nuk mbyll asë i lloj shpenzimi, është e pa mundër që a i me 50 milion lekë, vjetoj një fermer me 50 milion lekë vjetra në vitë. 50 milion lekë vjetra në vitë, që së është fushën blektërisë, po të ketë 2-3 bakti e te i kalon atë, nga shqitja le temi. Ideja është pëse është baza për shkallëzimi të vëshes. Sepse kjo është e pa drejtë në dy aspekte. E para është sepse në të gjithë vendet e rajonit, në gjithë Europën, Kosovë, Macedoni, Serbi, Greqi, Malzi, asnjë nga këto vende nuk e ka normën e të vëshës më të lartë se 8%. Pra fillon nga 5% që e ka Macedonia, 7-7 dhe në 8%. Neve kemi 20%. Qëfar do të thotë kjo, prapë, në kuptimin makro? Ne gjithmonë diskutojmë që afërsisht 20% e GDP-së është në sektorin bujqësor. Po ta konvertojmë, pra e qarkullimit është e sektorit bujqësor. Po ta konvertojmë në terma ekonomik, pra në terma detarore tatimore, i bie që, pavarësisht nuk realizohet kur për shkak të evazionit, i bie që të ardhurat tatimore në sektorin bujqësor, vetëm nga të vëshëja janë nga 300 deri në 6 milion euro teorike. Teorike, dhe kjo është pa tjetër, në ka evazion pa tjetër. Pra 6 milion euro do të ishte ajo idealja, pra duke llogaritë 15 milion euro GDP-a 20% është 3 miliardë. 20% i qarkullimit 3 miliardë 600 milion euro. Nuk e realizohet kurrë, është normale në asnjë vend botës, por është një pa drejtë, pra shteti jon mbledh diku 300-400 milion euro nga ky sektor dhe i jep 30 milion euro subvencion. Nuk themi që do t'i kthejë gjithë shteti aty, pavarësisht edhe mund t'i kthejë nëse ka prioritet, por është e pa drejtë që sektori bujqësor të ketë të vëshën e njëjtë me naftën apo me parfumin apo me një produkt tjetër. Pra, ulja kësaj të vëshëje e lehtëson fermerin. Fermeri pasaj nuk gjykon, në asnjë fermer e ka të pamundur në moment që paguon 20% të vëshë, sepse e ka të gjithë në barrë, ai nuk është se kreditor, nuk është një subjekt tregtar që e blen një mall me 26 dhe 27. Ai e blen me 0, ka pokryse shumë pak inputet të kreditueshme, e ka të gjithë në barrë. Pra, në qoftë se ai shet 100 milion lek, 20 milion lek i ka pagesë të vëshëje. Dhe ai nuk bjeton dot. Prandaj kjo është frika numër 1, kjo është barra numër 1. Besoj dhe mendoj unë dhe realisht nuk besoj që kanë